In the rural territory, i governi tra principi isoti e camusucci. The rural deputet, the rural public shiptar, cinandici mena dhe jashtë të dhevë. Sot, po flasim për një ndryshim në aktin normativ të numër 3.15.2020 të Këshillit të Ministrëve për marrjen e masave të veçanta administrative gjatë kozgjatjes së periudhës infeksioni të shkaktuar nga COVID-19 të ndryshuar. Si deputet dhe si kryetari i Partisë Bashkimit Popullor Pensionistëve Shqiptar, respektoj edhe flas me respekt për gjithë punojësit e shëndetësisë që punojnë për shërimin e COVID-19 dhe për parlamentin shqiptar për qëndrimin e tij ndaj këtij infeksioni gjatë gjithë kësaj periudhe. Masa që janë marrë gjatë kësaj kohë nga qeveria shqiptare, nga parlamenti jonë, kanë qenë efikase dhe parlamenti dhe qeveria shqiptare ka qenë në krah të gjithë punojësve të cilët janë infektuar nga COVID-19. Sigurisht që mund të ketë edhe gjëra që nuk shkojnë, por duhet me thanë se qeveria shqiptare ka menaxhu shumë mirë si mësë nesh këtë situatë. Në lidhe me këte, ne duhet bëjmë më tepër, ne duhet të rëgojmë ma kujdes dhe duhet të konsumojmë të gjitha energji dhe mundësit që kena që të animojmë poplin shqiptarë që të kalujnë sama me pak pasoja këte pandemi. Partia Bashkim Popullor e Pensionistëve Shqiptarë e ka pas kujdes që të japin kontributin e saj që popli shqiptar të kalojnë sa më mirë, sa më shpejt këte gjeni të këti infekcioni në masën e popli shqiptar. Edhe nuk mjaftojnë vetëm mundësi tona të shtetit shqiptar që janë vënë dispozicion të gjithë popullësisë tonë, por ne nuk jemi aftur me kaq, po në lidhe tona që kena me njëzit dashaminës të poplit tonë, kemi arritur që një fondacion në komtar humanitari organizatës komit bashkura të i gjinet për ka poplit shqiptar për infekcionin e COVID-19. Dhe këtë fondacion i quajtur OAIDE, Fondacioni Humanitari Organizatë Kombe Bashkura, i ka afru popullit shqiptar pjesëmarrjen e saj në ndim të COVID-19, po ashtu për zhdukjen e pasojave të tërmetit, për të ndërtuar shkolla, rrugë, spitale, falas, popullit tonë. Kjo kërkesë e këti fondacionin e në komtar të organizatë së kome bashkura, tani ma është prezente në qeverinë shqiptare. Dhe pritet që shumë shpet të firmosit nga qeveria shqiptare dhe këj fondacion humanitar në komtar të jetë prezente për të nimun në urgjente me pajisje nga ma më deret me pavione për COVID-19 të nimojnë për nërtimin e shkollave të cilët janë dëmtu nga tërmeti, për të nërtuar rrug dhe për të bërë Shqipërinë një vend edhe më të zhvilluar se që përpara. Mrena kësaj nime, mrena këti plani që ka dërzumë, në më thënë tani në qeverinë shqiptare, këj fondacion humanitari organizatë kohën e bashkura, sepse ne jemi antarë të organizatë kënë bashkura dhe kena të drejtë që institucionet e këti, e kësa organizate, ne ti konsumojmë. Dhe Partia Bashkim Popullor e Pensionistëve Shqiptar ka arrit dhe ka kontribut që këj fondacion të jetë prezente tashmonë në Shqipëri. Sigurisht që për ne ka rëndësi të madhe,
kërkesa e jon për të ndihmuar edhe shtresat në nevojë edhe pensionistët e Shqipërisë, të cilët kanë pensione jashtëzakonisht ulta, tu e fillu nga 30 dollar e i qik më lart. Po ashtu, popullësia jonë në nevojë, e cila ka një asistent qoftë edhe 30.000 lekë në muaj, të ndihmohet nga kjo organizatë dhe kemi marr aprovimin e kësaj organizate që të jetë prezente për të ndihmuar edhe gjithë të shtresa në nevojët e Republikës Shqipërisë. Populli shqiptar është pjesë në organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe organizata Kombeve të Bashkuara nuk pranon kurrësi që një nga shtetet e saj anëtare të organizatës Kombeve të Bashkuara siç është Shqipëria, populli i saj të ketë njerëz ku ka një pension 30, 40, 50, 60 mijë lekë vjetra. Apo një masë madhe e popullit shqiptar që jeton me asistent të kenë një shumë aq modeste e cila nuk i mjafton për të jetuar. Organizata Kombeve të Bashkuara, kjo organizatë humanitare, nuk pranon kurrësi që një qytetar i një shteti pjesëtar organizatë Kombeve të Bashkuara të jetoj në minimumin jetik. Pra ne, ajo i ka pru dokument i ka qeverisë shqiptare dhe ja këtu ku është këj dokument, i cili sot gjinët e qeveria shqiptare për të ndihmuar këtë shtresë nevoj dhe mos t'i lanë me jetu në minimumin jetik. Sepse ku një shqiptar jetu në minimumin jetik, do të thotë sa te për vdekja. Ne jemi krenar, Partia Bashkim Popullore Pensionistëve Shqiptarë, babalarve, nënave tona dhe të rëshkimtarve tyre për këtë kontribut ku qeveria shqiptare ka në tavolinin e saj këtë nim, ku Romania ka marrë vetëm para pak ditëve 140 milion euro. Dhe po ashtu pak para pak ditëve... Sot jemi shëri. Faleminderit. Artur Roshi, fjalën, përgatitet me Mikodeli. Faleminderit.